Derisa qeveria kosovare ose e shëndron në komedi, ose tenton që ta njëroj dialogun më Serbin, në publik tashmë ka nisur të shfaqen edhe ide radikale. Deri tash, janë publikuar së paku dy informacione që u njohën si non-paper. Por sa serioze janë këto dokumente? Sa mundet që ato ta komplikojnë edhe më dialogun Kosovë-Serbi që ka stagnuar për shumë gjatë? Sa janë ato veçmatje e opinionit publik e sa janë bomba diplomatike?